Mirë se u gjej, zonja dhe zotri, vëllezër dhe motra, lezhjane dhe lezhjan të rinj dhe të reja, zoti kryetar i Partisë Demokratike, zoti kryetar i Bashkisë Lezhës, zonja Metalijaj, zoti Frokaj, zoti Ibro, të nderuar, drejtues të Partisë Demokratike, antar të kryesisë, antar të aktivit, veteran, betejave për liri e demokraci, zonjat ndëruarat Lezhës, vajzat, djem, zotrit ndëruar, ju falenderoj nga zemra për ftesën sot në këtë ditë kaq të bukur këtu në Lezhë. Ditën ku radhët e degës së Partisë Demokratike të Lezhës shtohen me plot 150 antarë të rinjë. Kjo është një ngjarje e shënuar për demokratët e Lezhës, është një ngjarje e shënuar për degën tuaj, por është po kështu një ngjarje e shënuar për gjithë shqiptarët dhe natyrisht dhe për mua, si kryetari i Partisë Demokratike, si kryetari i opozitës, i koalicionit tonë bashkuar, jo thjesht dhe vetëm. Për momentin që ilustron shtimi radhëve, aqë për shumë shtimi radhëve me gjakun e ri, me rinin, me dritën e syrit, kombi ton. Por, sepse është një tjetër dëshmi, e shpresës, e besimit, e bashkimit shqiptarve me Partinë Demokratike dhe rreth Partisë Demokratike. Ndaj, dua të falenderoj edhe djemt e forumit rinor të Partisë Demokratike për pritjen e jashtëzakonshme që më rezervuan në hyrje të qytetit tuaj. E t'ju them se me entuziasmin tuaj ngjitës, me optimizmin tuaj dhe me vendosmërinë tuaj për të shkuar deri në fitore, deri në fund betejës tonë, por i kthejmë shpresën dhe besimin për çdo shqiptar, kurajon për të përballur, për të qëndruar, për të luftuar dhe për të fituar të nesërmen, të ardhmen e Lezhës dhe gjithë Shqipërisë. Vëllezër dhe motra, betejë kryesore e Edi Ramës dhe klikës tim pushtet, ndërkohë që shtrëgonte lakun në fytin e çdo shqiptari, ndërkohë që shkatërronte ndërmarrjet e punësimit dhe i zëvendësonte ato me plantacionet e drogës, ndërkohë që kapi parlamentin, zgjedhjet, shkatërroi gjykatat kushtetuese dhe të lartë, paralizoi prokurorinë dhe e ktheu atë në instrument të bindur për të mbyllur dosjet e korrupsionit dhe krimit organizuar dhe për të goditur politikisht kundështarin. Ndërkohë që buritë e propagandës më të shfrenuar, dëgjoheshin e dëgjohen nga mëngjesit deri në darkë, madje më thonë edhe në këto çaste, me propagandë të shfrenuar, po mundohet të mbush mendjen shqiptarëve se Shqipëria nuk ka asnjë problem. Përkundrazi, madje edhe shqiptarët e ngritur në protest janë një ftesë për turistët, e kuptoni se deri kur shkondë, çoroditja e njeriu të shkëputur totalisht nga realiteti i mjerimit që ka krijuar për njerëzit. I ka ikë truni. Nga njerë është më mirë të flasim e fjallit direkt, apo jo. I ka ikë truni komplet. Sepse, pse i ka ikë truni? Ta mbyllë mendimin. Sepse nuk po i funksionon më instrumenti kryesor me cilin ka marrë pushtetin, shkurajimi njerëzve, ti bëj njerëzit vegjël, ti tremb, ti friksoj, ti dëshpëroj, ti u heq shpresën, ti u thot se gjithçka këtu në këtë vend është njësoj dhe nuk ka më mirë se ky sharlatan, se hajdutria, vjedhja, grabitja, varfria, papunësia janë një realitet që nuk e ndryshojmë dot. Ti hedh pak krip e piper
me shakat e paklipura që e kanë shndruar në një aktor të dështuar, të emisioneve dështuara të propagandës që vjellet nga ekranet e blera me parat që i grabitën shqiptarve, të ofrojë pra një spektakël bajat dhe me këtë dit pas dite, jaf pas jave, ta shty sa ta shty. Pra basti ti, kryesor, ka qenë shkuraimi njerëzve, friksimi njerëzve, përçarja shqiptarve, hedhja shqiptarve kundër njëri tjetrit. Ata që mbrojnë shtëpit janë shpellar, studentët që dalin për drejtet e tyre janë ngeles, fermerët që nuk arrin dot të shesin prodhimet dhe hedhin kanal janë dembel. Shtresa e mesme që lufton për mbijetes, profesionistët, mjekët, inxhinierët, sipërmarrësit, janë njerëz të cilët nuk meritojnë, as dëgjohen, as flasin. Pra shkurajimi i shqiptarëve ka qenë çelësi i sundimit paligjshëm dhe antikushtetues. Ka qenë formula mbi cilën është ndërtuar bashkëpunimi e Tiranës me krimin për të uzurpuar në radh parë votën e shqiptarëve, përmes uzurpimit votës parlamentin, përmes uzurpimit parlamentit qeverinë, ministrit, pushtetin çdo qelizë, drejtësinë, median, ekonominë dhe gjithë shka tjetër. Por basti Edi Ramës për t'i shkurajuar shqiptarët, për t'jo ahullur kokën, për t'jo hequr kurajon, për t'i luftuar për veten e tyre, për fëmijët e tyre, ky bast humbi. Plot 11 javë më parë, me 16 shkurt, ditën e nisjes kryengritjes demokratike popullore, për largimin e qeverisë shkrimit, për t'i dhënë fund paligjshmërisë, për t'i dhënë fund asgjësimit të sovranit dhe instalimit një republiket krimit me parlament falso, me qeveri falso, me drejtësi falso, me media falso, me ekonomi falso, kjo ëndër Edi Ramës, ëndër satrapi oriental, u thërmua nga bashkimi popullori 16 shkurtit, i cili diktoi aktin më sublim që ka ndërmarrë ndonjë opozitë shqiptare, ballkanike apo europiane, djegjen e mandateve, duke djegur kështu legitimitetin e parlamentit krimit, duke zhveshur atë nga e vetmja gjë e pastër që kishte brenda, që ishte vota e pastër dhe e kulluar e demokratëve shqiptar. Ne ju bindëm verdiktit popullit, pas i shteruam çdo mundësi për të korrigjuar nga brenda këtë sistem të kalbur që nga rrënjat deri tek fruti. Ju e dini fare mirë se në pothuajse 2 vjet luftë parlamentare përdorëm çdo instrument, nga komisionet hetimore parlamentare, të cilat do të vërtetonin se si Edi Rama kokë ke këmbë bashkë me Sajmir Tahirin e Fatmir Gjafën, bashkë me Tauland Balin e Damian Gjiknurit, bashkë me Arben Ametajn e Qazim Sejdinin, bashkë me Pierin Dreun e Paulin Sterkajn, bashkë me Yme Elalën dhe Emiliano Shulazin, bashkë me Dritan Dajtin dhe Astrid Avdylajn, u përfshin në ndërmajen më kriminale që ka parë ky Ballkan i mbushur me krim dhe korrupsion. Shndruan fushatën elektorale të vitit 2017 në fushatën e korje shirjeve të krimit, duke instaluar bandat kriminale nga bajrat e Shkodrës, tek ndokat e Lezhës, nga qelet dhe sanxhaktarët e Elbasanit, tek shullazët e Tiranës, anë mbanë Shqipërisë, si kapitenet e vërtet të vjedhjes, blerjes dhe tjetërsimit vullnetit qytetarve, duke instaluar kësisoj një parlament nga krimi, të krimit dhe për krimin. Ky grusht njerëzish, bashkë me një grusht oligarkësh, janë sot autorët e Shqipërisë së përjashtimit, që ka përjashtuar këta të rinj, e qindra, mijëra të tjerë, në Tiranë, në Durrës, në Elbasan, në Korçë, në Shkodër, në Vlorë, anë mbanë Shqipërisë,
nga e drejta më themelore, e drejta për një arsim të lartë cilësor. Që ka përjashtuar qindra mira fermerë shqiptarë, 360.000 familje fermere. Nga ndihma minimale për të përballu me punën e vështirë dhe tekat e motit, duke zhdukur subvencionet, duke shkatruar skemën e investimeve dhe duke i dorëzuar të gjithë industrinë, tregtin, importin, eksportin e industrisë ushqimore në duar një grusht grosistësh, monopolistësh dhe oligarkësh, të cilët sot helmojnë popullin me ushqimet skaduara, me ushqime jashtë çdo kriteri sigurie, vetëm për të mbushur xhepat e tyre dhe për të dhënë padronit tyre politik pjesën e rishfetit. Janë përjashtuar qindra mira voglush nga garancitë minimale për një arsim me standarde. Vjen dimri dhe ngrin në shkolla pa ngrohje. Shumë prej tyre detyrohen si që moti të ecin me orë tëra, sepse vetëm vitin e kaluar, ky grush njerëzish, kjo klik, ky regjim, kjo band, se vetëm qeveri nuk është, mbylli afro 300 shkolla anëmban vendit. Ky grush njerëzish ka përjashtuar nga zhvillimi, nga mirqenia, nga pasurimi, shtresën e mesme shqiptare që e takson si askund tjetër në Ballkan, madje do të thoja si askund tjetër në Europën ish komuniste. 23% shkon tatimi mbi rrogat e mjekëve, të inxhinierëve, të ekonomistëve, të profesionistëve, specialistëve të teknologjisë informacionit që përbëjnë shtresën e mesme shqiptare, pjesën që duhet garantoj përmes inovacionit, dignitetit, mendimit lirë, jo thjesht dhe vetëm stabilitet ekonomik, por edhe stabilitet shoqëror dhe stabilitet politik. Por pikërisht pavarësia mendjeve të tyre, fuqia e intelektit të tyre që Edi Rama nuk e shikon si një aset për zhvillimin e vendit, siç e konsiderojmë ne, demokratët, siç e konsideron e djathta shqiptare, e djathta europiane, por si një kërcënim për sundimin e tij. Ndaj i sheh më mirë dhe i do më mirë në emigracion se sa këtu në Shqipëri. Dhe kjo është arsyeja pse po zbrazen spitalet tona nga mjekët. Kjo është arsyeja sepse ndërmarrjet e ndeshme, si përmarrja e ndeshme shqiptare sot, e ka më të vështirë se kur të gjejë njerëz të kualifikuar. Kjo është arsyeja sepse mosha mesatare e inxhinierëve në kompanitë e ndeshme shqiptare ka shkuar nga 35 vjeç në 49 vjeç e do të vazhdojë të rritet, sepse rinia e në veçantë profesionistët e ri po i drejtohen emigracionit. Kjo është Shqipëria e përjashtimit që ka ndërtuar Edi Rama. Njësoj si dikur në Afrikën e Jugut, një grusht njerëzish ka ndorë gjithçka dhe shumicat dormuse janë të përjashtuar nga gjithçka. Me 16 shkurt, shumica vendosi mos të hesht më. 11 javë më parë, shqiptarët u bashkuan, Lezhë u bashkua dhe ishte në kryet këtij bashkimi, dhe kjo kryengritje demokratike nuk do të ndalë derisa t'i japim fund Shqipërisë përjashtimit, derisa të ndërtojmë gjithë bashku Shqipërinë e gjithë përfshirjes, ku çdo shqiptar dhe çdo shqiptare të ketë mundësinë të jetojë me nder, me dinjitet, me mirëqenie, me shanse për punësim, me shanse për pasurim, të ndjek dhe të realizoj ëndrat e saj dhe ti në liri të plot dhe me mbështetjen e plot të shtetit dhe qeverisë demokratike të zgjedhur me votë demokratike. Kjo është arsyeja, vëllezër dhe motra, sepse jemi së bashku me gjithë shqiptarët e televizjeve të mëdha. Nuk i ngjan dhe nuk mund të ngjaj asnjë fushatë elektorale sepse është shumë më shumë se sa thjesht një fushatë elektorale. Është një lëvizje kombëtare për t'i dhënë fund tranzicionit. Kjo krize të mërshme është produkti të zezave më të mëdha të tranzicionit. Dhe një nga të zezat më të mëdha është bashkëpunimi i Edi Ramës me kriminalet për të marrë pushtetin, për të mbajtur pushtetin.
E dyta është bashkëpunimi Edi Ramës me oligarkët. 10 njerëz që kanë dorë sot gjithë pasuritë e vendit, marrin gjithë tenderat nga buxheti i shtetit që financohet me paratë e taksapaguzve. Marrin të gjithë licencat dhe lejet e shfrytëzimit nga nafta e mineralet, nga bregdetit e lejet e ndërtimit. Marrin të gjitha favoret, zaptojnë tregun, konkurojnë jo me vlerë të shtuar, jo me teknologji të reja, po vetëm sepse garancia për të shitur dhe për të blerë është një njeri, kryeministri i një qeverie të korruptuar, i cili për të avantazhuar këta 10 oligark, po bën kërdin mbi biznesin e vogël, mbi sipërmarrjen e mesme, mbi çdo tjetër që nuk është pjesë e tepsisë të tij të pushtetit. Dhe së fundmi, në aleancë me një grusht pronarësh medjash, të cilët prej kohësh kanë braktisur interesin publik, kanë braktisur misionin e shenjtë medias për të bërë transparencën dhe për të kërkuar të vërtetën pas çdo fasade, dhe janë kthyer në konsumator me lugë në brez të favoreve qeveritare, të tenderave qeveritare, të koncesioneve qeveritare të Edi Ramës, të gjitha korruptive, pra të grabitjes shqiptarve, të marrjes parave nga xhepat tuaj, që pastaj në vend që t'ju a kthejnë në shërbim, në transparencë, në liri mediatike, në hetime gazetareske, ju a kthejnë me propagandë, me trushplarje, me fshehje të vërtetës, me mbulim të skandaleve qeveritare dhe me sulme, ndaj të vetmes vlerë që ka sot vendi. Ndajt vetmes garanci që ka sot vendi për luftën kundër korrupsionit dhe krimit. Ndajt vetmes forcë që ka për transformim Partisë Demokratike dhe Opozitës Bashkuar. E pra, themeli këto tre këmbë karrikës po bien njëra pas tjetrës. Sepse as përçarja, as shkurajimi, as propaganda nuk pinë më ujë. Ne jemi të gjithë bashkë dhe Partia Demokratike po i prinë kësaj beteje, me dy kolona kryesore, njëra prej cilave është vendimtare, që nesër më mos të thjesht dhe vetëm ndrim, rotacion karikesh, po tjetë fundi tranzicionit dhe transformimi real që kemi ndërruar dhe pritur gjithë. Ky transformim ka marrë trajt në gjitha fushat që prekin shqiptarët dhe jetën e tyre. Por sot është koha dhe detyra jonë si demokrat, që propozimet tona, programin ton, vizionin ton, jo thjesht për ta nxjerrë Shqipërinë nga kriza, por për ta marshuar atë drejt një horizonti shpresë, pozitiviteti, produktiviteti, punësimi, mirëqenie dhe pasurimi dhe shanseve për pasurim për çdo shqiptar, ta bëjmë pjesë po kështu të një debati, një dialogu me gjithë qytetarët tanë, pavarësisht prej bindjeve politike. Çdo shqiptar duhet ta di se në fund kësaj beteje për jetë a vdekje, për demokraci dhe për liri, nuk ka thjesht dhe vetëm një rotacion politik, por një program transformues ekonomik dhe shoqëror, që nis me masat më emergjente për të nxjerrë ekonominë nga gjendja e vdekjes klinike, me uljen që ditën e parë të çmimit karburantit për çdo shqiptar me 300 lekë, duke eliminuar taksën Rama mbi karburantin, me uljen që muajin e parë të taksave, duke sjell në Shqipëri modelin konkurues të taksës së shesht 9%, kontributeve shoqërore 9%, duke sjell në Shqipëri sistemin më konkurues fiskal, me mbështetje për biznesin e vogël dhe të mesëm, duke konsideruar biznes të vogël çdo aktivitet ekonomik, nën 140 milion lekë të vjetra në vit, duke hequr me njëherë nga skema e TVSH-s dhe duke i dhënë një dhe vetëm një detyrim ndaj shtetit dhe ndaj bashkisë, vetëm një detyrim, 0.5% të xhiros vjetore. Këto masa kanë për qëllim të arrestojnë, të ndalin me njëherë krizën ekonomike dhe ndezin impulset e biznesit e sipërmarrjes,
t'i japim besimin se tek qeveria jo nesër nuk do të ketë një armik, një gjobaxhi, një që e kalon truni dhe e ka mendin vetëm mbush xhepat e vet dhe të ministrave të vet, një band e cila shef biznesin si lopë për ta mjelur, por do të kenë tek qeveria e ardhshme e Partisë Demokratike garanten e barazis dhe kushteve të barazis në treg, e barazis para ligjit, jo të goditjes, jo të dhunës e të represionit, po të qëndrorit në krahun e tyre dhe pa dyshim qeverin që do të vendosë taksat më të ulta që një sot Ballkani dhe Europa për ndihmuar sipërmarrjen shqiptare që të punoj, që të prodhoj, që të krijoj vende pune me paga dhe kushte dinjitoze për shqiptarët. Nxitja e investimeve të brendshme, nxitja e investimeve të huaja nuk mund vi pa krijuar një klim të tillë. Pse do të vinë bizneset këtu ku taksa është 15% mbi korporatat, ku taksa mbi fitimin personal shkon deri 23%, ku çmimi i naftës është më i lartë në Europë, çmimi i energjisë më i lartë në Europë, pa krijuar këto kushte as që bëhet fjalë të kemi investime. Pa krijuar këto kushte këtu do të investojnë vetëm trafikantët e drogës, shokët e Edi Ramës dhe kështu do Edi Rama nuk do konkurrencë. Do që t'jenë vetëm ata, ata të blenë gjithçka. Ata të blenë gjithë pasuritë e vendit. Ata të blenë gjithë trojet me vlerë. Ata të ndërtojnë gjitha pallatet në Tiranë e kudo tjetër, nuk do konkurrencë. Prandaj ka 6 vjet dhe nuk tregon dot një investim të vetëm të huaj, sepse i ka përzën, jo vetëm që nuk i ka ftuar, i ka përzën sepse janë kërcënim për regjimin e tij, për bashkëpunimin e tij me bandat në politikë dhe në ekonomi. E pra ky është prioriteti ynë kryesor dhe çdo sipërmarrje ndeshme shqiptare duhet ta di se në fund kësaj betaje e pret një qeveri dhe një kryeministër që do të vendosë taksat më të ulta, çmimin më të ulët të energjisë dhe çmimin më të ulët të naftës në funksion të një dhe një prioriteti absolut të Partisë Demokratike dhe Demokratëve Shqiptar, punësimi, punësimi, punësimi. Vlezë dhe motra, kjo është masa e parë stabilizuese, por ne kemi një vizion të plotë për ta kthyer punësimin jo thjesht në një prioritet absolut, por në një realitet të prekshëm. Që këta të rinj që kemi sot këtu, që kanë vendosur të qëndrojnë e të bëjnë betejë bashkë me ne deri në fitore, të jenë një shembull për qindra mijëra të tjerë, të cilët sot fatkeqësisht mendojnë të largohen. Dhe që ta bëjmë këtë nuk mjafton thjesht dhe vetëm të zhbëjmë të zezat e organizatës kriminale të Rilindjes. Duhet të bëjmë një kapërcim të madh dhe të përqafojmë potencialin e jashtëzakonshëm që na ofron sot Europa dhe bota. Duhet ta kthejmë Shqipërinë në vendin më tërheqës për investimet e huaja. Potenciali është këtu. Vetëm në sektorin e teknologjisë së informacionit, Europa perëndimore do të ketë nevojë për 2 milion vende të reja pune për vetëm 5 vitet e ardhshme. Çfarë na duhet ne? Ne na duhet të japim fund lojës kungulleshkave, korrupsionit, qeveritarë me arsimin e lartë. Ne na duhet urgjentisht të dedikojmë fonde, të trajnojmë një orë më parë, të nisim trajnimin në fushën e teknologjisë informacionit, në fushën e inxhinierisë elektronike, në të gjitha fushat profesioniste, të gjithë të rinjve shqiptarë që duan të ndjekin këto degë, të garantojmë përmes një sistemi me të vërtetë europian, si ai që parashef platforma jonë për arsimin, që këta mos të mbeten thjesht dhe vetëm në auditor, me drasat zeza me shkumës, spari tjenë në laborator, laborator me kompjuter, me lidhje me internet, së dytit kenë mundësin të aksesojnë internetin kudo që tjenë, dhe së treti vetëm 50% e kohës tyre të hargjohet në auditor, 50% e kohës tjetër të hargjohet në praktikë mësimore. Çfarë duhet për këtë? Spari vizion. Ne kemi këtë vizion. Dhe sot pas dite, do të shpalosim me mendit më të ndritura të botës akademike në praninë e një personaliteti nderuar dy herë kryetare të Komisionit të Arsimit të Parlamentin Europian dhe aktualisht presidente e Fondacionit Robert Schuman, Partisë Popullore Europiane, zonjën Doris Pak në Tiranë.
Por vizioni nuk mjafton. Vizioni nuk mjafton. Duhet vullnet. Duhet që qindra, mira, student shqiptar, që sot janë në kushtet më të zeza të arsimit lartë dhe paguajnë çmimet më të kripura, si që dini dhe ju vetë, prindrit e tyre, të gëzojnë benefitet e buxhetit shtetit që sot i gëzojnë 4 apo 5 oligarkë. Në planin tonë për arsimin për të arritur që brenda 2 viteve e gjithë infrastruktura e universiteteve publike shqiptare të rinovohet totalisht me teknologjinë e fjalës fundit, sikund të rinovohet edhe infrastruktura studentore e konvikteve, në planin tonë buxhetor kërkon 75 milion euro më shumë çdo vit. Po sa është fatura e abuzimit të kësaj qeverie? Vetëm vitin e kaluar 1.7 miliard euro. Thënë ndryshe, të vetmit që duhet kenë frikë nga ardhja e Partisë Demokratike dhe opozitës në pushtet, janë ata 5-6 oligarkë të cilëve do t'ju amarrim të para për t'ju dhënë rinisë shqiptare, studentëve shqiptarë, universiteteve shqiptare. Dhe unë e di që e kanë të frikë dhe ju them bëni mirë që keni frikë, sepse kjo do të ndodhë me ndihmën e Zotit, me bashkimin e shqiptarëve, prandaj kohë shumë të shkurtër, paratë që vjedhin oligarkët, do t'ju amarrim. Kontratat do t'anullojnë, pasuritë e tyre të vëna në mënyrë të jashtëligjshme, do të konfiskohen me ligjin e ri, antimafia, kundër oligarkisë, dhe do t'ju kthehen zotërve të vërtetë këtyre parave, aty ku i vodhen fillim, do t'i kthehen taksa paguzve shqiptarë në benefitet tila, ku si që thash, prioritet absolut do t'jetë arsimi lartë që të përdoj jo të diplomuar kokullu, 70% e cilve nuk kanë lidhje me atë që punojnë, me atë degë që punojnë, me degën që kanë studiuar, dhe mbi 80% nuk kanë punë fare, po të prodhoj inxhinier, programus, mjek, infermier, profesionist, ekonomist, të dejnë dhe të gatshëm për të bërë pjesë e një ekonomie të re, vibrante, pozitive, që kryon vende pune me paga europiane, me kushtet dinjitoze për rinin shqiptare. Sot, në gërmadat që kalojnë në rilindja, shumë kush mund thot që kjo është një ëndër e largët. Ju garantoj që nuk është kështu. Me programin ton, për të mbështetur financiarisht universitetet publike shqiptare, ne do të arrim kryojmë vetëm brenda 4 viteve të para. Mira mundësi për inxhinier, për programus, për ekonomist, për profesionist të gjitha fushave. Me programin ton taksave të ulta, ne do të kryojmë këtu në Shqipërinë bekuar nga Zoti, po të mallkuar nga kjo bandë kriminale, vetëm një orë larg Romës, 40 minuta larg Athinës, 1 orë 20 minuta larg Vjenës, 1 orë gjysmë larg Myniut, inkubatorin më të fuqishëm të teknologjisë informacionit në Europën juglindore, dhe punësusin më digjitos për rinin shqiptare. Po, zonja dhe zotri, ambicia jonë është jo vetëm të sigurojmë kushtet për investime, që të punësojmë të rinë të Lezhës, të Shkodrës, të Kuksit, të Dibrës, të Tropojës, të Matit, të Vlorës, të Korçës, Beratit, Gjirokastës, Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, po ta bëjmë këtë në mënyrë të tillë që Shqipëria të jetë në Ballkan udhëse në fushën e inovacionit dhe teknologjisë informacionit, krijoj vende pune për rinin shqiptare dhe për rinin e vendeve fqinje. Ajo që na duhet është vizioni, vullneti dhe vendosmëria për të shkuar deri në fund, dhe jemi sot për të garantuar shqiptarët këtu nga kjo sallë se nuk na mungon asnjë prej këtyre tre komponentëve. Vëllezër dhe motra, 100.000 voglush më pak krahasuar me vitin e kaluar është statistika e tmerrshme, që në fakt nuk është statistik, po është një thik në zemër të kombit dhe trishtimi madh për çdo prind që dëgjon. Siç jemi këtu shumë prindër apo jo. 100.000 voglush të larguar do të thotë që vetëm vitin e kaluar janë larguar të paktën 50.000 familje, e kush e di se sa të rinj
që nuk kanë patur mundësinë të kryojnë familje në Shqipëri. Pjesa kryesore e këtyre të rinjve vjen jo vetëm nga fushat e profesionistëve, por edhe nga zonat rurale. Një analizë e jona tregon se rënja dramatike e prodhimit bujqësor si rezultat i politikave kriminale të kësaj qeverie ka çuar në braktisjen totale të fshatit. Dhe braktisja totale e fshatit, mungesa krahut punës, ka çuar në reduktim të aktivitetit prodhues bujqësor dhe blektoral në shifra të papara të padëgjuara që nga fundi i luftës së dytë botërore. Po përmend vetëm një shifër, në qarkun e Fierit, stoku i lopëve ka rënë me 80%. Pse? Se të merresh me blegtorinë në Fier, sikundër kudo në Shqipëri, të merresh me bujqësi nuk është bekim, është mallkim. Jo vetëm që nuk nxjerr lek, po duhet të fusësh lek për të mbajtur ciklin gjallë të mbjelljes, të kujdesit, të rritjes, të vjeljes dhe pasaj produktin e vjelur apo të korrur nuk arrin të shesësh. Të kalbet e hedhën kanal. Apo e qonë në tregjet kontroluara, ku vetëm që të futesh në treg, kushton po aq, apo nga njëherë më shtrenjë, se sa që ka kushtuar të arrisësh prodhimin që po qonë treg. E gjitha kjo është prodhim i një qeverie kriminale në raport me fermerët. E vetëm një qeveri do të hyjë në historinë e Europës që shkatroj skemën e subvencioneve. Nuk ka vend europian, nuk ka vend në rajon që ta braktis fermerin si që ka braktisur Edi Rama. Nuk ka qeveri ta braktis në mënyrë tjilë, përveç në vendet më të pashvilluara të Afrikës. 7 milion euro për 360.000 familje dhe këto nuk i marrin ata, po i marrin 5 grosistët, që si edhin prodhime konkuruse, prodhime të subvencionuara, të futura kontraband në doganat shqiptare, pikrisht për të shëndruar në hiqë djersin e fermerve shqiptare. Ndaj bashkimi, BTA jon, sjellë si garanci bashkëpërfitorin e saj, edhe një politik krejtësisht të re për fermerët dhe fshatin shqiptarë. 100 milion euro subvencione në vit, 50 milion euro për infrastrukturën rurale, duke nisur nga rrugët e aksesit në prara, tek kanalet e vaditjes dhe të kullimit, tek frigoriferët, tek magazinimi dhe mbi të gjitha tek aksesin treg. Subvencionimi si pas produkteve, me përparësi produktet tipike të një zone që si edhe një vlerë të shtuar për tregun e brendshëm, ngritja e mekanizmeve për të eksportuar prodhimet shqiptare dhe për të luftuar dhëm për dhëm me reciprocitet, sepse sot shteti shqiptar ka ulur kokën, ka zgjidhur ushkurin, ky që i ka iktruni, dhe fut gjithë prodhimet e Serbisë, Maqedonisë dhe gjithë vendeve tjera këtu, ndërkohë që nuk arrin të çojë asnjë prodhim shqiptar atje. CEFTA, marrëdhënia midis shteteve tona e tregtisë lirë, ka iku për dreq. Po që rëndësi ka në fund fundit, kur Edi Rama bën selfie me Vučić, pa që i duhet. Punë e madhe, se fermeri serb mund të sjellë çesë çfarë ti dojnë Shqipëri, e fermeri shqiptar nuk çon dot asgjë. As Serbi, as Maqedoni, as kudo tjetër. Zonja dhe zotri, në qeverisjen tonë, kjo do të marë fund, prodhimet shqiptare do të jenë të parat, fermeri shqiptar do të jetë i pari, subvencionet tona do të garantojnë zerrimin e kostos së prodhimit në bujqësi apo blegtori, kostos inputeve, ulja e naftës me 300 lek, eliminimi burokracis, ku fermeri nuk do ketë nevojë më të pajiset minipt, po do të njihet vetëm si pas numrit unik të identifikimit që kanë çdo kartë identiteti, çdo shqiptar, do të japi mundësin 360.000 familjeve shqiptare të angazhuara në këtë sektor, jo thjesht dhe vetëm të mbijetojnë, jo thjesht dhe vetëm të fusin bukën e mistrit në gojë, e të lutën që e nesërmja do t'i gjej gjallë shdosh, por të bëjë një faktor i rëndësishëm prodhimi. Rrëth parë për tregun e brëndshëm, për të siguruar prodhime cilësore, me kostot përballueshme nga qytetarët shqiptar, dhe së dyti të nisim dhe ne të konkurrojmë në rajon dhe në Europë me prodhimet tona.
Kjo është platforma jonë për fermerët. Kjo është lufta që bëjmë sot dhe që nesër me fitoren e kësaj betaje do të sjellë për fshatin shqiptar, për fermerët shqiptar, qeverin me subvencionet më të larta për çdo familje fermere, për çdo familje blegtore, për agropërpunimin dhe për eksportin e prodhimeve bujqësore. Vlezër dhe motra, në bazë betejës tonë është rinia, po shpeshherë janë dhe prindrit, madje edhe mosha e tretë. Kësaj moshe e tretë, që ka punuar gjithë jetën pjesën më të madhe në një regjim kriminal si ai Enver Hoxhës, dua t'ju them që nuk ka asnjë milimetër tërheqje nga programi ynë për pensionin minimal 250.000 lekë të vjetra në muaj, si produkt i qeverisjes tonë në mandatin e saj të parë. Po, zonja zotri, kjo mund të bëhet, kjo duhet bëhet, dhe me Partinë Demokratike në pushtet, kjo do të bëhet realitet për çdo pensioniste dhe çdo pensionist shqiptar. Në sektor të ndryshëm të ekonomisë, ndërhyrjet tona do të çlirojnë dhe njëherë energjitë pozitive. Do të vrasin frikën. Ja ku është ndryshimi kryesor midis nesh demokratëve shqiptar dhe kundërshtarit ton, jo thjesht Partisë Socialiste, po sot organizatës kriminale Trilindjes që e ka marrë peng edhe Partinë Socialiste. Ata gjithmonë instrument të qeverisjes kanë patur frikën, friksimin, shantazhin. Dhe nga njëherë ju ka funksionuar, ja shikoni, 6 vjetë ku e sollën vendin. Vini emri një gjë të mirë që kam bërë. Që am bani mend, një vepër publike, një politikë sociale, një sukses ekonomik, mos klasin për integrimin europian, që e futën në burg, e arrestuan e futën në burg integrimin europian, s'ka integrimin europian, nuk ka zhvillim, nuk ka mirëqenje, nuk ka punësim, nuk ka integrim me Edi Ramën. Prandaj largimi ti, është emergjencë kombëtare, është mision dhe detyrë kombëtare e çdo qytetari të ndershëm dhe patriot që e do Shqipërinë dhe do të ndërtojë të ardhmen e tij dhe të fëmijëve të tij në Shqipëri. Ne kemi shpresën. Ne kemi besimin. Besimin në Zot, besimin në familje, besimin në vlerat e komunitetit, besimin në atë, besimin në liri. Besimi demokraci, besimi ke digniteti individual i çdo njeriu. Se një parti që niset me besimin Zot, e di që çdo njeriu është i shenjtë sepse është krijuar në shëmbulltyrën e Zotit dhe nuk e trajton si qenie pa dinjitet. Nuk e shtyp, nuk e flas tutje. E di që njeriu i vetëm s'mund bëj dot asgjë, prandaj për ne është e rëndësishme familja, mbështetja familjes, mbështetja e prindërve për të rritur voglusht e tyre. Për këtë arsye, reforma arsimit lartë dhe reforma arsimit para universitar është një prioritet madhor politik dhe financiar për Partinë Demokratike. Vlezë dhe motra, të gjitha këto dhe shumë aspekte tjera të programit ton, si programi shëndetësisë, të cilin pata rastin ta diskutoj në praninë e ekspertëve më të shquar europian javën e kaluar, duhet ta përsëris, sepse unë e di, ju e dini, po ndoshta qytetarët që na ndjekin nuk e dinë. Tre shtyllat kryesore të programit është në radhë të parë të japim fund hemorragjisë së mjekëve të infermierëve dhe të vendosim këtu në Shqipëri standarde të mbështetjes financiare për mjekët dhe infermierët, që jo vetëm do të garantojnë që të mbeten dhe të shërbejnë, po të shërbejnë me dinjitet dhe pa korrupsion, me rrogën minimale për mjekun 1200 euro dhe për infermierin 700 euro në muaj, që nuk janë standardet e Gjermanisë. Nuk janë standardet e Zvicrës, pa dyshim, po janë standardet e Kosovës, dhe për atë Zot të paktën standardin e Kosovës, Partia Demokratike do të arri që mandatin e parë, dhe pastaj do të shkojmë tutje. Së dyti, dhënien në fund të mafjes farmaceutikës që po helmon shqiptaret me ilaçe falso, pseudo ilaçe, që e kanë cilësin edhe më dobët, se sa telenovelat indiane, që nuk sjellin asnjë efekt, po shpesh sjellin efekt kundër, dhe rikthimin e standardeve europiane të cilësisë për barnat, dhe dyfishimin
e listës së banave të rimbursueshme deri në masën 90% brenda 4 viteve të para të qeverisjes tonë. Dhe shtreti investime për të forcuar si shërbimin parësor të mjekëve të shtëpisë, ashtu dhe atë hospitalor, të treja këto të financuara në mënyrë të thjeshtë dhe transparente nga zgjesimi i skemave korruptive koncesionare, si ajo ku 4 koncesionarë marrin 33 milion euro tuaja vit për vit pa dhënë asnjë shërbim, nuk i marrin, por i vjedhin. Prandaj, mesazhi është fare i qartë, këto skema do të marrin fund, këto para do të shkojnë për të financuar mjekët, infermierët, spitalet, për të financuar listën e banave të rimbursueshme, për t'i dhënë shqiptarve si fillim të paktën të njëjtën cilësi të shërbimit shëndetësor publik, siç kanë vendet e tjera të rajonit, dhe jo krimin e standardeve afrikane që i ka sjell ky që u premtoi shëndetësinë falas. Ne nuk premtojmë mrekulli. Nuk ka shëndetësi falas, shëndetësia duhet të financohet dhe do të financohet nga taksat e shqiptarëve. Por ne premtojmë dhënien fund të korrupsionit që ditën tonë parë dhe destinimin e këtyre parave për filluar shëndoshje e sistemit shëndetësor publik. Zonja dhe zotri, këto dhe shumë arsye të tjera janë shkaku sepse sot Partia Demokratike është një rritje vertikale të mbështetjes popullore. Ne, kurse si nuk mund mjaftohemi, thjesht dhe vetëm me rënien e kundështarit si pjesë e një cikli normal politik, apo në rastin e këtij tru humburit si pjesë e ciklit kriminalizimit politik. Ne duhet japim dhe përjapim shqiptarve alternativën e mirëqenjes, dignitetit dhe të pasurimit. Pasurimit të çdo shqiptari, mbi bazë të punës ndershme, dhe të respektit të shtetit ndaj çdo shqiptari dhe çdo shqiptare në vend të abuzimit dhe shkeljes dinjitetit. Ky është shteti europian. Kjo është qeveria europiane. Ky është misioni i çdo qeverie europiane. Dhe prandaj në Europë janë qeveritë shërbëtorë të njerëzve dhe jo njerëzit shërbëtorë të qeverive. Prandaj, siç e kanë thënë që në ditët e para të themelimit demokracisë më të madhe e më të suksesshme të planetit, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, etrit themelues, kur qeveria i shërben dhe ka frik popullin, kemi liri. Kur populli i shërben dhe ka frik qeverin, kemi tirani. Askush më pak se Thomas Jefferson, baba themelues i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Prandaj në këtë betejë e dim se nuk jemi vetëm, se vlerat për cilat luftojmë janë vlerat e Amerikës, janë vlerat e George Washingtonit, të Abraham Lincolnit, Thomas Jeffersonit, janë vlerat e Europës, janë vlerat e Robert Schuman, janë vlerat e De Gasperit, janë vlerat e Konrad Adenaurit, janë vlerat e Ronald Reaganit dhe Margaret Thatcherit. Në këtë betejë, garancia e vetme për triumfin e vlerave europiane, për triumfin e vlerave amerikane, është Partia Demokratike, janë demokratët shqiptarë. Vlezër dhe motra, për këto vlera, ja vlen të luftojmë e do të luftojmë dhëm për dhëm e sy për sy kundër tiranis, shesh më shesh e rrug më rrug, qytet më qytet. Leza ka qenë dhe është në balë kësaj përpjekje, Leza do të vazhdoj tjetë në balë kësaj përpjekje, 11 maj në thret, në një tjetër përbalje, vendimtare të vlerave tona, të lirisë, demokracisë, Europës dhe Amerikës, me tiranin despotike, kriminale, orientale, që kur nuk do të marë Shqiprin peng, nuk do t'ja vërë duvakun popullit shqiptar, popullit europian, popullit më europian të Balkanit. Prandaj le të bashkohemi dhe ju thras frymëzoni nga kjo dit e bashkimi të mbi 150 rinjve sot me degën tuaj, që nga kjo dit, që nga dita e nesërme, e djela e Zotit për katolikët dhe për gjithë besimtarët shqiptarë, e deri të shtunën ashme, deri më deri, ta bëjmë bashkimin e 11 majit një tjetër kuot monumentale të përballjes tonë popullore për liri, për demokraci. Bashkimi e Lezhës nuk ja dorëzon krimit, Shqiprin nuk ja dorëzon krimit, Zoti e bekon Lezhën, Zoti e bekon Shqiprin. Fitore! Thank you.
përshëndetje gjithëve. Ato që farën fakt ishin për të thënë edhe mesazhet